A lejo të bëjdo në gjuhën Shqipe, pyetja radhës. Po, lejo të bëjdo në gjuhën Shqipe, por në namazin afile e jo në namazin fas. Namazet në afile bën, veç anti kurien sejtë, apo edhe në vetër bën, isha Allahu Ta'ala. Wallahu Ta'ala alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.